Ka disa gjëra që nuk i mësojmë në shkollë, por i trashëgojmë pa e kuptuar. Një drekë e së dielës ku mblidhet e gjithë familja. Aroma e gatimit të gjyshes që të kujton fëmijërinë. Një telefonatë e përnatshme me prindërit, një këngë që këndohet në çdo festë apo pushimet që bëhen gjithmonë në të njëjtin vend. Janë rituale të vogla, të thjeshta, por me një peshë të madhe emocionale. Madje, studime në fushën e psikologjisë tregojnë se traditat dhe ritet familjare forcojnë ndjenjën e përkatësisë, krijojnë kujtime të përbashkëta dhe ndikojnë pozitivisht në lidhjet mes anëtarëve të familjes, duke lënë gjurmë që zgjasin gjithë jetën. Në një kohë kur ritmi i jetës është bërë gjithnjë e më i shpejtë dhe teknologjia shpesh zë vendin e takimeve, lind pyetja, a po i ruajmë ende këto tradita të vogla familjare, apo po zbehen dalëngadalë? Sot, në studion e Çasti i Duhur, do të flasim pikërisht për ritet që na mbajnë gjallë, për vlerën që kanë në jetën tonë dhe për mënyrën se si ato na ndihmojnë të ndërtojmë kujtime, identitet dhe marrëdhënie më të forta me njerëzit që duam. E pra ja ku kemi mbërritur në studio ta diskutojmë këtë temë, ritet ato që na mbajnë bashkë dikur kjo tavolina e shtëpisë ishte e madhe, e mbushur, Vit i Ri, Pashkë, ditëlindje, festa familjare, gjithçka s'kishte një nevojë të madhe që të sajonim një, një dëshirë apo një nevojë për të qenë gjithë bashkë. Pra e gjenim një ritual, e gjenim atë të dielën me familjen për të shijuar këto momente. Tani teknologjia na ka ndarë, na ka çuar takohemi të gjithë online. Domethënë mundësisht me fotografi aty dhe me video, të paktën të besojmë që jemi me njëri-tjetrin. Dhe pikërisht për këtë do të flasim me Nina Ristani, instruktore yoga. Përshëndetje, mirë se vjen sërish në studion time. Faleminderit shumë për ftesën. Si ka qenë puna, më the që ka akoma njerëz në studio, je ende duke po. punuar? Nuk janë të gjithë me pushime, shkojnë pjesë pjesë, rikthehen. Vazhdojmë me Kolinda Toska, aktore, mirë se vjen. Mirë se ju gjeta. Si kalon? Shumë mirë, shumë faleminderit. Më bëhet qejfi. Ana Lazo, eksperte edukimi, mirë se vjen sërish. Ti je nxirë. Ti ke bërë pushime. Deri diku. Deri diku i ke bërë. Ana, Eni Islami, shkrimtare, mirë se vjen, Eni. Mirë se ju gjeta, faleminderit. Kur ka qenë hera e fundit që je mbledhur me njerëzit e shtëpisë? Ashtu kot pa shkak të gjithë në një tavolinë me çuna dajash, hallash, xhaje, fëmijë, nipër, mbesa e ku di unë se çfarë. Unë ju falenderoj paraprakisht për ftesën, jam shumë e lumtur që ndodhem mes jush. Edhe mbase këtu jam duke përfaqësuar një pjesë që realisht është e dhimbshme, po duhet thënë, të emigrantëve shqiptarë. Edhe unë jam nga ato individë që kthehem me pushime dhe mundohem të mblidhemi sa më shumë. Sa më shumë që të jetë e mundur. Ia ke po. dalë këto pushime? Përpiqem gjithmonë, sa herë të gjej mundësinë, pse jo, spontanisht, pa pasur nevojë një ftese zyrtare, atje ku mundemi, për të ruajtur kulturën, traditën, por dhe për të transmetuar te fëmijët tanë tani më, atë që mami, babi ose prindërit tanë kanë bërë dikur. Është ajo tavolina që ju thatë, Ajo tavolinë e rrumbullakët që krijohet në mënyrë spontane, duke buzëqeshur, duke kujtuar një njeri që mungon dhe të themi po e ftojmë, pse jo, le të vijë dhe ai me ne. Dhe duke biseduar dhe duke thënë e mbani mend dikur dhe këtu fillon nostalgjia e kulturave, traditës dhe asaj që është më e rëndësishmja që ne të bëjmë si urë lidhëse me brezat tanë të rinj. E qartë. Nina, si ka ndryshuar kjo tradita familjare mendon ti e këtyre kohëve? Mendon se dimë të gjejmë kohë për njerëzit dhe për familjen në këto le të themi momente? Unë mendoj se çdo individ kur ka dëshirë jo vetëm për traditën, por edhe një e çdoditshme, e përditshme, mund ta gjejë kohën për të parë dhe për të bërë takime me të afërmit, me miqtë dhe me këdo tjetër. Do ta gjejë kohën. Por, siç dihet në kohët e sotme, Është shumë e vështirë për hir të punës, është jeta mjaft e vrullshme, por jo që mos të gjejmë një takim për festat, për përshëndetjet me njëri-tjetrin, për mbështetjet me njëri-tjetrin. Sigurisht, vitet e fundit tek ne kanë ndryshuar mjaft traditat, sepse ka zënë vend shumë emigracioni, e për fat të keq, mezi bëhemi së bashku, por unë personalisht do të tregoj një përvojë time, më lejohet të tregojmë përvoja, besoj. Isha para një muaji në një festë fetare, Të cilën u bë një tavolinë mjaft e madhe, ishte festa e Shën Palit, pra një festë katolike, dhe ishte një traditë e tyre. Isha hera e parë që unë isha në një tavolinë të tillë dhe pashë të zotin e shtëpisë që ndezi qiriun dhe të gjithë u ngritën në këmbë. Kjo ishte shumë e bukur për mua. Nuk kisha, nuk kisha ndodhur. Nuk e kishe përjetuar jo, ndonjëherë një jo, nuk, nuk e kisha këtë përvojë. Më pëlqeu respekti që të gjithë u ngritën në këmbë. Sot gjithmonë e më shumë themi nuk kemi nevojë më për të ngrënë. Hamë kaq shumë, mundemi të hamë çfarëdo lloj, por dhe kjo ka rëndësinë e vet, sepse gjatë ngrënies ne ndajmë emocionin, ne ndajmë përvojat, pyesim për gatimin që përsëri është një traditë më vete. Mirë, shiko Mekolinda, ti çfarë mban mend një rit ose një zakon të familjes nga fëmijëria jote, të cilin për shembull dhe sot e kujton me shumë dashuri? Çdo fundjavë do mblidheshim te shtëpitë e gjyshërve në fshat, të dyja anët e familjes dhe e mamit dhe e babit, dhe ishte literalisht si një familje patriarkale, sepse vinin tezet, dajat, xhaxhat, hallat që të gjithë, dhe çdo fundjavë ishte e njëjta gjë. Kjo është e bukur. Më mungon shumë, u bë diku tek 5 vite që... Që nuk e bëni më. Po, nuk e bëjmë më. Prej emigracionet edhe... Kanë ikur të gjithë. Kanë ikur që të gjithë edhe më dhemb akoma që duhet veç të komunikoj me ata nëpërmjet telefonit. Jam shumë e lidhur me familjen. Çfarë ndikimi ka kjo distancë që ne kemi krijuar pa dashje në jetët tona, ndoshta nga intensiteti i punëve, nga intensiteti i jetës, ritmet, ngarkesa, emigracioni. Çfarë ndikimi ka në jetët tona, po themi që nuk e bëjmë më këtë ritual kaq të rëndësishëm? Atëherë unë mendoj që në fakt ndikimi është i madh dhe kryesisht tek fëmijët dhe tek brezat e rinj, sepse në momentin që ne nuk mblidhemi më si dikur, pra nuk i kemi më ato kujtime siç i kishim si dikur, edhe fëmijët në një farë mënyre bëhen më të ftohtë, bëhen më të stepur dhe nuk janë tej mase social, pra siç mund të ishin dikur. Vërtet teknologjia ka zënë një një rol shumë të rëndësishëm dhe vërtet dhe emigracioni, sepse ne na mungojnë të afërmit kushërinjtë, për shembull unë mbaj mend që dikur ne mblidheshim, siç e tha dhe vajza, mblidheshim dhe festonim, por mblidheshim edhe për arsye thjesht për kënaqësinë tonë. Ndërkohë që sot është ai është ajo pjesë që ne na mungon shumë dhe kjo na ndikon pra edhe edhe tek mosha e rritur, patjetër që po, por unë kryesisht do ta lidhja me brezin e ri dhe me fëmijët. Dhe gjithmonë unë do doja do dëshiroja që të gjithë familjet shqiptare në përgjithësi, edhe pse koha ka ndryshuar, edhe pse jetesa është bërë shumë më e vrullshme, siç e thamë, edhe pse bota e internetit ndikon dhe fëmijët janë të lidhur me me pajisjet teknologjike, me teknologjinë dhe të rinjtë dhe janë më tepër të fokusuar këtu se sa është më e madhe kjo dëshirë se sa për shembull të takojnë një mik, të takojnë një shok apo fëmijët si dikur që mblidheshin dhe luanin në fakt, kënaqeshin me lojëra të ndryshme, pra e gjithë kjo qasje ka ndryshuar, unë mendoj që ne duhet ta rikthejmë deri diku, pra për mos t'i bërë fëmijët pasiv dhe për mos t'i vuajtur këto pasoja që mund të jenë afatgjata dhe një gjë tjetër që do doja të thoja sepse në këtë mënyrë nëse ne mblidhemi sa më shpesh me me aq sa ne mundësi kemi, ne arrijmë t'i lëmë një gjurmë të thellë fëmijëve pra për identitetin dhe për kulturën e më tepërme, e mëtejshme familjare. Eni ti ndërkohë ke bërë edhe një libër që lidhet ngushtësisht me këtë me këtë koncept e me këtë fenomen. Faleminderit që e cekët, jam shumë e lumtur që u përmend. Realisht, neve folëm deri tani për traditat, kulturat të gjerësishme, pra të rrethit, të farefisit edhe të familjes, por është një traditë që secili nga ne duhet ta vërë fokusin ose atë pikën mbi i, që është ajo kultura brenda bërthama e familjes tonë. Çfarë dua të them me këtë? Dua të them të ruajmë traditat e shpirtit tonë dhe t'i trashëgojmë ato më së bukuri tek fëmijët. Respekti për prindin, respekti për gjyshin. Kjo është një traditë që Shqipëria e ka patur brez pas brezi dhe unë jam krenare atje ku jetoj dhe të them që Ku jeton ti aktualisht? Në Gjermani. Unë jetoj dhe punoj në Gjermani. Sa vite ke atje? 4 vite. Jetoj prej 4 vitesh atje dhe kur më pyetin një pjesë e madhe, ndoshta tani më Shqipëria është dëgjuar, por kur më pyesin më herët, thonim është një vend i vogël në Ballkan që ka tradita dhe kultura shumë të bukura. Unë kam dashur gjithmonë ta prezantoj kështu vendin tim, sepse realisht neve me këto tradita jemi rritur. Ndoshta dikur kur isha fëmijë më dukeshin si. shumë të sforcuara, erdhi gjyshi çohu takoje, por sot e kuptoj që vërtet ajo është një traditë dhe një vlerë që unë dua me dëshirë dhe pa imponuar t'ia trashëgoj fëmijëve të mi. Sepse nëse kjo traditë humbet, atëherë pse mund të mblidhemi, pse mund të festojmë kur neve nuk bëjmë përpjekje më të vogël për t'i trashëguar brezave të rinj dashurinë dhe respektin për më të mëdhenjtë, për gjakun dhe çfarë është më e rëndësishme për atë pjesë të familjes që ndoshta nuk e takojmë përditë dhe një përqafim do t'i falte shumë dashuri nga ana jonë. Çfarë të mungon më së shumti atje në përditshmërinë tënde, në këto javët e tua, muajt e tu? Realisht, të jem e sinqertë, në fillimet e mia kam shkuar atje me atë broshurën Gjermania është vend i ftohtë me njerëz të ftohtë. Më vinte kështu si slogan edhe m'u desh shumë kohë që të kuptoja se ata realisht nuk janë njerëz të ftohtë, janë njerëz të vetëpërmbajtur, të kontrolluar dhe që nuk e pikërisht, që nuk e bëjnë atë halon me sforcim, nëse nuk e ndjejnë nuk ta thonë dhe nuk kanë fare turp të kalojnë dhe të mos përshëndeten. Është një pikë shumë e rëndësishme që Ne po e shikojmë tani më dhe në vendin tonë. Nëse ne nuk kemi dëshirë, nuk i mbajmë hatrin prindërve ose fakti kush është dhe nuk përshëndetemi. Por ajo që është shumë e vështirë, ajo që është më e vështirë është gjuha, absolutisht. Jam munduar shumë që të socializohem me vendas dhe të kuptoj kulturën e tyre, por çfarë më mungon? Të mungon vendi mëmë, të mungon gjithçka. Të mungon ajo përshëndetja e mëngjesit, të mungon ushqimi, të mungon klima. Atje është gjithmonë më pak diell, edhe normalisht që kur është më pak diell dhe ti pavarësisht energjisë pozitive që mban në shpirt, zgjohesh vrenjtur. Zgjohesh gjithmonë me atë fytyrën e ngrysur ku do ta shikoj horizontin. Megjithatë, jam e bindur se benefitet që secili nga ne kërkon ose iniciativa pse ne e morëm këtë rrugë, nuk duhet ta harrojmë, të jemi falenderues edhe për faktin se kemi gjetur një mundësi jetese edhe atje dhe çfarë është baza më e rëndësishme, edhe kudo që ne jemi larguar, e marrim me vete kulturën, respektin dhe traditat tona. Unë jam shumë simpatizante e mbrojtjes së asaj gjëje se si jam rritur, t'i rris edhe unë fëmijët e mi. E kuptova. Nina... Unë doja të shtoja, po. thjesht doja të shtoja tek pjesa se Thamë për fëmijët si t'jua përçojmë atyre traditat. Një fëmijë i vogël mbase deri në 3-4 vjeç, mbase nuk kupton gjithçka fjalën traditë, si thelb, se ç'do të thotë. Por ai krijon besim tek ato që shikon, tek takimet e familjes që bëjmë, me gjyshërit që vijnë, dhe pas kësaj moshe fillon dhe bëhet më i vetëdijshëm. Edhe Përshëndetja është pikë së pari ajo që na bëhet traditë që gjithkush kur hyn në shtëpi duhet ta përshëndesim dhe fundi fundit edhe mund të lëvizim nga vendi dhe t'i japim dhe një përqafim. Minimumi. Sepse janë tradita që kanë filluar të humbin. Kanë humbur disa tradita të tilla. Duhet t'i thuash çohu, foli, jepi dorën, pra ka gjithë kohës një shtysë. Dhe mendoj dhe diçka tjetër, që duke u rritur fëmijët, sepse nga fëmijët fillon, aty është thelbi që ne ne trashëgojmë vlerat, sepse tradita mendoj që ka të bëjë edhe me vlerat, s'ka tradita të pa vlera, ky është thelbi i traditës. Duke u rritur, ato kuptojnë se janë disa gjëra që nuk është nevoja të jenë të shkruara, por janë të përjetuara. Pra, duke përjetuar respektin për gjyshërit. Është shumë e rëndësishme që fëmijëve dhe t'ia sqarojmë me pak më hollësi. Fakti për shembull që ne dikur na thonin çohu se është turp, sot fëmijët nuk e pranojnë më si koncept. Unë do dëshiroja më shumë t'ia tregonim se Kjo është tradita jona, Kjo është e drejtë. Pikërisht. Se kur rriten dhe shkojnë në adoleshencë, adoleshenca fillon dhe i anashkalon. Pse i anashkalon? Pikërisht nga kjo që kanë bërë në po. fëmijërinë e tyre prindërit e tyre, duke i shtrënguar, bëje çohu, se kështu duhet, është turp, bëje këtë, dhe fillon në adoleshencë dhe i anashkalon disa gjëra. Derisa mendoj që rritesh dhe shikon përsëri gjëra të bukura në traditë. E vërtetë. Tani ka plot gjëra për të thënë, jo vetëm për respektin dhe përshëndetjen. Tek ajo memoria personale, tek familja jote, te ndjesitë që të vijnë nga ato kohët kur nuk kishim gjë tjetër veçse të rrinim me njëri-tjetrin dhe shpenzonim kohë. Për shembull mua në fëmijërinë time më kujtohet që dhe kur shkonim në plazh, kur shkonte gjyshja ime me kabinë, Po. Do shkoja dhe unë, ishin dhe hallat, edhe aty rreth e përqark do kishte marrë dhe fisi ndonjë kabinë edhe bëhej një, domethënë, unë mund të kenë qenë aq të thjeshta, po aq të thjeshta. Po dhe aq të bukura ato mbrëmjet e mia atje, sepse më dukej sikur edhe ajo sallata me domate dhe ato specat që skuqte gjyshja ime, vetëm nga fakti që ne ishim shumë fëmijë atje, që ishim gjithë bashkë, më shijonin në forma krejtësisht të tjera, pra edhe këto 15 ditëshet e plazhit që merreshin nga familjet, që bëheshim të gjithë bashkë atje, fis, farefis e ku di unë. Tani më kujtove, meqenëse e the vetë këtë pjesën e plazhit, dhe më the ktheu në fëmijërinë tënde. Shumë e vogël kam qenë. Dhe unë po kujtoj plazhin, përsëri po jap diçka nga fëmijëria ime. Babai im shumë shpesh largohej me shërbime në kohën e verës, dhe ne ishim pjesa tjetër që duhet shkonim në plazh. Gjithmonë merrnim nandajën, do t'i them unë, që të kuptohet që është nga mamaja gjyshja. E merrnim me vete, atë plakë aq të mirë, aq të ngrohtë, dhe ajo na jepte një dashuri dhe aty në plazh, pavarësisht, që ajo nuk bënte plazh. Normale, por ajo ishte kur po, shamin, për shembull. Po, rrinte. Por kjo ishte një traditë. Dhe fëmijët e tjerë, pra të nandajës time, dajat e mi, çdo vit, nandaja ime nuk bënte vetëm disa ditë pushime, bënte gjithë verën, sepse e merrnin të gjithë me radhë. Kjo ishte një traditë dhe në të vërtetë është shumë bukur. Kjo ka humbur. Po. Çiftet e reja, pavarësisht se gjyshërit ndihmohen i ndihmojnë shumë, edhe brenda në shtëpi jetojnë së bashku, ikin me pushime, të paktën unë disa raste, dhe gjyshi nuk shkon kurrë, ose gjyshja nuk shkon kurrë me pushime, dhe të duket sikur nuk do. Në të vërtetë ai ose ajo ka dashur, po kush i ka thënë? Kjo nuk është absolute, që mos keqkuptohen, ka dhe nga ato që marrin një dhomë të veçantë, ose i çojnë më përpara me pushime, por duke u ndërthurur historitë tona, m'u kujtua dhe kjo e sotmja, kjo e tashmja. Ana, fëmijët janë të rritur kështu, pra si puna jonë me shumë kujtime të bukura, me ato ndjesitë e gjërave të thjeshta, a kanë një ndjenjë përkatësie më të madhe se sa fëmijët që sot nuk arrijnë dot të krijojnë këtë lloj takimesh familjare? Mua për shembull, kur kam bërë 10 vjetorin e djalit tim, se e nis gjithmonë nga vetja, më pëlqen ta nis kështu. E bëmë shumë të madhe. Babi im donte patjetër që unë të po. bëja një festë shumë të madhe për djalin. Dhe erdhën kushëri nga Italia, fis, farefis, nuk e di 100 e ca veta aty, mos edhe më tepër, mund të kenë qenë 150. Dhe më kujtohet që djali im hyri dhe tha, sa shumë kjo është familja ime. Edhe u qetësua dhe u kënaq dhe u lumturua, sepse kuptoi që kishte një familje shumë të madhe me shumë njerëz që e donin. Po ata nuk i kishte parë kurrë dhe ndoshta nuk e di a do t'i shohë edhe një herë të gjithë bashkë, mbase dhe i shohë, i sheh në festa të tjera, po dua të them që... Ky është një hendek i madh që ekziston sot. Në fakt, që fëmijët ndoshta në vetvete, në brendësinë e tyre e ndjejnë. Ne dikur, për shembull, ishim shumë të afërt me njëri-tjetrin dhe unë mbaj mend nga fëmijëria ime që mblidheshim në një oborr të madh, me një fizarmoni, me një darkë shumë e thjeshtë, por aq e bukur saqë unë i kujtoj dhe sot dhe mallëngjehem në fakt kur i kujtoj. Ndërkohë që sot kohët kanë ndryshuar aq shumë saqë fëmijët nuk njohin më pra këtë pjesë, do me, ose i duket si diçka e çuditshme edhe këto festa të mëdha që organizohen për shembull, janë evenimente që ok, janë shumë të bukura, por unë mendoj që dikur ishin akoma më të bukura, ishin fëmijët ishin shumë më të lumtur dhe shumë më të kënaqur se sa ndoshta janë sot. kanë qenë më të thjeshta. Dhe thjeshtësia sjell gjithmonë diçka gjëra të bukura, po, diçka më me vlerë. Të mbeten thellë në mendje dhe në kujtesë. Kështu që këtë gjë Fëmijët e sotëm pra kanë më pak ndjesi përkatësie, po themi duke mos patur mundësinë që të kenë. Besoj, unë besoj që po, edhe kjo gjë është e dukshme. Është e dukshme. Nikolinda, kush është më iniciatori në familjen tënde? Ne kemi një dajë për shembull, që gjithmonë e gjen një arsye për të na nxjerrë në një drekë jashtë Tiranës. Në fakt është babai im. Babi jot është ai. Babi im është iniciatori për çdo çdo event të mundshëm, nuk ka pse të jetë një ditëlindje, thjesht në qoftë se shikon që dikush nga familja, nga fisi është kthyer në Shqipëri, do mblidhemi. Do e gjeni këtë. Do e gjej, do e gjej patjetër. Çfarë shijon më shumë ti kur kur ndodhesh në një atmosferë të tillë? Çfarë të mungon nga ajo kohë? Para një jave u mblodhëm për ditëlindjen e kushërirës, erdhi gjithë fisi, ishte 18 vjetori i saj dhe kisha 5 vite të mira pa e parë pjesën më të madhe të atyre dhe kur kur u mblodhëm ishte ishte një darkë e thjeshtë, pak muzikë edhe ishte fiks si ditët e hershme. Domethënë ishte diçka që ti duhet t'ia kërkosh, duhet duhet. Duhet të mbledhemi. Të mungon apo nuk të bie në mend deri në momentin që dikush të fton? Më fal. Ndjen mungesën e këtyre lloj takimeve apo nuk të bie ndërmend përderisa dikush të të ftojë dhe duhet të... Aspak, dua dua të jem unë ajo që të marr iniciativën tani që t'i mbledh po prapë kushërinjtë qysh na mblidhnin prindërit kur ishim të vegjël, por nuk është asnjëherë mundësia. Ngelem gjithmonë vetëm në telefon, secili në momentin që maturohesh dhe del vetë në jetë, nuk ke më mundësinë të mblidhesh me kushërinjtë ose me familjarët e tjerë. Po çfarë ju bën më tepër kështu intensiteti, puna, ngarkesa? Intensiteti i punës edhe po prapë migracioni. Po kështu grupe në chat me familjen keni? Kemi, kemi dhe janë 28 pjesëtarë. Po, dhe grup chati është ka çaj të nxehtë. Se po të pres, po ta vësh re dhe nëpër lokale kur ulemi, për shembull ne ftojmë mikeshat apo miqtë për të diskutuar apo për, për të takuar, vëmë re që dhe aty prania e telefonit, besoj që nuk mungon. Jo, jo, edhe e kemi patur një herë një të ftuar këtu i cili tha shkova në një darkë me fisin, tha sa filloi ahengu, tha ngritën gjithë celularët, tha, S'fola me asnjëri, nuk më pa asnjëri me sy, mbaroi darka, tha s'mora vesh me kë isha, ku isha, ishin gjithë celulari, o sa bukur e pashë, tha ditëlindjen dhe në postime pastaj, tha. Rrjetet sociale, se interaksion zero. Nga që u përmend këtu muzika që u mblodhëm dhe kishte muzikë, e keni vënë re ju që burrat në Shqipëri nuk kanë shumë dëshirë të kërcejnë? Nuk e di, janë nga jugu, është një pyetje që nuk kanë shumë dëshirë të kërcejnë. Nuk ndodh jo, për fisin tonë, ne tiransit vdes. Ne tiransit ça kërcejmë në Naplonin? Ça tjetër? Kërcejmë. Dhe unë ku e kam vënë re këtë, që nuk duan të mësojnë. Nuk, nuk është absolute asgjë, thjesht këtë që unë kam vënë re, unë jap mësim në shkollat me nxënës në mosha të ndryshme nga 6 deri në 15 vjeç dhe shumë herë përpiqem të vë muzikë popullore dhe dua që jo vetëm vajzat të kërcejnë, por edhe djemtë. Djemtë nuk kanë dëshirë të kërcejnë, jo zysha, jo zysha dhe mblidhen. Kjo është një traditë, edhe kërcimi. Po ndroje, ndoshta kanë dhe ndroje. Ka një ndroje, por mendoj që kur këto mësohen që në fëmijëri, po, gjithçka i përket fëmijërisë. Nëse ato nuk mësohen në fëmijëri, tradita është shumë e vështirë të mbahet kur ne rritemi. Kalojmë në një pikë tjetër shpirtërore, domethënë, vjen ajo situata ku neve të gjithë jemi mësuar, të paktën deri tek brezi im, që djemtë nuk duhet qajnë, nuk mund të qajnë. Po, vajzat ngrihen për shkak se janë çapkëne, po djemtë duhet mbajnë atë autoritetin e burrit. Po, dhe prandaj vjen ajo situata që ato nuk janë shumë spontane. Nga jemi jeni? Unë jam Elbasanlije. Okej. Shqipëri e mesme jetë. Unë jam bollokume. Se ju me pipza dhe me aheng jeni rritur si gjithë ne. Për shembull im vlla e ka marrë me vete atë pjesën e traditës ose këtë frymën që ruaj çik pozicionin e burrit o burrë. Mm. Edhe në këtë situatë, unë edhe sot që mund të jem nënë me fëmijë, kur dëgjoj çik muzikë filloj vetë. Eni përsëri vazhdon kjo që nuk duan të pra, kërcejnë, nuk duan të mësojnë. Është pjesa e asaj kulturës që ne na është dhënë. Po, po. Unë mundohem tek Është me vlerë dhe unë mendoj që duhet ta mbajmë që ta ndryshojmë. Kështu mendoj unë. Pikërisht pra, ka ca gjëra që të vegjël. Unë doja të cekesha pak edhe tek biseda që bëri Fjoralba për punën e plazhit. Pra, ajo buka me vetëm me djathë kur themi ne. Atëherë na ngopte dhe na kënaqte shpirtin. Sot njerëzit përpiqen të kënaqin syrin, të duken tek Dhurata më e shtrenjtë, tek veshja më e bukur. Ne nuk shohim se kush na erdhi, na erdhi pikërisht. Kjo është gjëja. Shumë shumë problem. Dhe në këtë këndvështrim, edhe fëmijët nuk po më kërkojnë diku në festë kush është kushëriri që ka ardhur nga larg, kërkojnë kush është dhurata më e madhe që dikush mban në duar. Po, dhe mund ta mbajnë mend atë njeri vetëm nga dhurata që i ka dhënë. Në këtë këndvështrim, Harroj pra, që të s'i mbajnë mend emrin. Në këtë këndvështrim ne si prindër ose aq më tepër nënat, Duhet sinqerisht të punojnë me pjesën e bukur të shpirtit të fëmijës, duke i thënë që është thjesht një gjë materiale. Fakti që ka ardhur, ka marrë rrugën, ose një i moshuar që është ngritur nga shtrati për ty, për ditëlindjen tënde, kjo është dhurata më e bukur. Respekti për të moshuarit. Respekti, pikërisht, absolutisht. Dhe kur ti përpiqesh dhe vetes, gjëja që unë vë atë pikën më të madhe të rëndësishme në çdo shkrim që bëj, tek pjesa shpirtërore, tek pjesa e bukur, atëherë edhe kultura dhe respekti dhe tradita nuk e humb kurrë vlerën, se vetë neve në shpirtin tonë jemi shumë të bukur si njerëz. Aq më tepër Mesdheu. Ne jemi njerëz Ashtu është e vërtetë. Na ka bekuar Zoti me natyrën, me njerëzit, me dashurinë për njëri-tjetrin etj. Absolutisht. Vetëm se duhet A bën ndonjë gjë Që le të themi ta kthesh në një lloj rituali dhe atje në Gjermani me familjen tënde që të mund të krijosh të traditat, sido që të jetë të vogla, por që. Mbeten thellësisht shqiptare. Patjetër, pavarësisht se jeta atje është impenjative, gjithmonë neve jemi në turne të ndryshme, mundohemi që atë ditën e caktuar të shënuar ta mbledhim së bashku qoftë edhe për një piknik. Kur bëhet fjalë për piknik, secili si dikur, dikush merr mbulesën, dikush merr bukën, dikush merr ujin dhe të ulesh diku në një buzë të një liqeni, se atje fatkeqësisht nuk ka det, por të shijosh natyrën, të ndash Qoftë edhe një hall, që në telefon dikush ka ndroje të ta thotë, se telefonatat janë shumë të ftohta, pavarësisht se thuan si je, nuk pritet një përgjigje shumë e gjatë, sesa kur tjetrin e ke fizikisht, kur e ke përballë dhe ti e ndan atë bisedë në mënyrë të sinqertë duke e parë në sy. Kontakti fizik, kontakti me sy, edhe pse po venitet, mbetet shumë unik për individin. Është kënaqësi që nuk ka asnjë gjë tjetër ta blejë. Dhe këto situata kur ti ulesh pranë njëri-tjetrit, unë kuptoj Fiks atë kohën e dikurshme kur shkonim në plazh të gjithë si lagje, të gjithë si fis, të gjithë si njerëz të një zone dhe prindërit tanë kënaqeshin vetëm duke ndenjur në pisha. Atëherë unë habitesha dhe thoja, po kanë ardhur për plazh, jo për kafe atje. Ai fresku i pishave s'kishte të paguar. Por realisht ato ndanin hallet, problemet dhe situatat që në përditshmëri nuk mund t'i bisedosh. Dhe kjo është ajo tradita që unë përpiqem ta ruaj dhe fëmijët të kënaqen me njëri-tjetrin atje. Më vjen shumë mirë. Kjo është traditë moderne, domethënë, sepse ka ardhur në këto kohët që ne s'kemi mundësira për gjithçka, juve jeni në emigracion, po. nuk keni prindrit, nuk keni, prandaj po e quaj unë, po, po. moderne, nuk është nga traditat e përcjella nga e kaluara. Por gjithsesi një traditë që përpiqet ta ndërtojë Absolutisht po, na bën të gjithëve bashkë. Na bën në një farë mënyre të gjithë bashkë. Edhe nëse bie telefoni nga Shqipëria, jeni të gjithë bashkë. Unë e quaj traditë të vendit tim ose traditë të marrë nga ajo që unë kam marrë nga po, familja ime, sepse atje ka shumë njerëz që e shijojnë natyrën, po e shijojnë të vetëm. E shijojnë me librin, po. e shijojnë ndërsa ne gjithmonë përpiqemi të bëhemi me njëri-tjetrin. Eni, unë të falenderoj shumë që ishe sot me mua. Edhe unë ju falenderoj shumë. Do të t'jap leje të ikësh tani, sepse ne do të vazhdojmë të bisedojmë këtu në studio. Do të shkojmë pak te ato kohët ku na binte thjesht dera dhe na vinin kushërinjtë pa i pa i ftuar kush, apo pa na marrë telefon më përpara. Kështu që ishte kënaqësi dhe të uroj pushime sa më të bukura në Shqipëri. Ju falenderoj shumë, ju uroj gjithë të mirat dhe pushime të mbara dhe juve. Faleminderit. Shkojmë në hapësirë publicitare, rikthehemi për pak.